sa herë duan ata. Kuptoni. Jo, që jo nuk është se duan ata. Ne duhet të jemi racional dhe të veprojmë politikisht. Tash në Kosovë vështirë është të kërkohet racionalitet sepse ka tash zgjedhje. Të bim në tash për shkak të zgjedhjeve secila pal do të jetë në diskurs edhe më nacionaliste se tjetra. Por realiteti është ky, ne duhet me pas një gjë shumë qartë. Perëndimi është që prej me, do të thotë 1600 revolucionit 88, Glorious Revolution në Angli, e dej sot, thojnë në përendim, no representation, nuk ka taksa pa përfacim. Mm-hmm. Nuk mund është anulimi përfacimit. Nuk të kupton kërkush fare, të dini. Ne, shqiptarë, kemë fitu simpatit në kohën e pas mbarimit luftës, stok pikrisht se sërbet në amohoni neve drejten e përfacimit politik. Përfacimi politik në veri i sërbe është zero. Sërbët lokal, në veri dhe në krejtë Kosovën. Dakord, po jo, jo për faj qeverisë Kosovës, profesor. Apo po, jo? Po, të lidhe faj, dhe gjemni. Ja, absolut është faj qeverisë Kosovës, sepse në moment që është po që janë nën votu së krejtë, në veri, se cëllë për komunave, është dashë mu i thonë, jap një dërheqje, sepse perendimin a përkrahu, tha, është e drejtë ligjore Kosovës, me majë zjedhe, mani zjedhe, në veri, sepse është e drejtë jona. Por, kur e sheqë që është legitime ajo, ti nuk duhet me hangër atë lojë si që hangërëm ne, dhe të shi, ne u bom, do thot, dhe për këte, nuk do të kemë mirë kuptim kur. Ajo duke që kërkesat të buqishit, por nuk e të buqishit. Disa për kërkesat të mizhve tonë dërgovdarë. Cilat, profesor, cilat do që janë të dërgovdarë? Qështja zjedhive, po. Qështja zjedhive, qështja formimit të asociacionit, dhe qështja e randit civil në veri, që do thot, prokuror dhe gjyqtar, atje ka me komandim, nuk ka gjyqtar dhe prokuror sërb, ashtu si që parashe atisari, si që parashe kushtetuta. Kushtetuta jonë parashe përfaqësimin e të gjitha komuniteteve, në gjitha strukturat zinxhirit të pushtetit. Dhe çdo mohimi kësaj drejte, nuk ka lidhje, a thuti ka sërb, po dojnë faj. E ke detyrit të me gjithë mjetë politike për me silë si që ka ndodhë për shambull me regjistrimet, edhe pse ajo është bo me urë dhe sërb, të fuqishit, por duhet përmes, të këta po a thojnë, jo rasisht, përmes dialogu dhe procesit politik, në mjërë graduale me i këthy sërb lokal në sistem. Për nëshe, ne bindunë që i humbim shumë, ne, në thotë, me diskurs nacionalistë, për i përcjellë vazhdimisht, nuk fiton Kosovë, ku që ne izolohem, unë me sa e shotë, në thotë, ne do të përjashtrojmë edhe për i Berlinit, prej procesit Berlin, dhe ne do jemi një vend... Që kaq të zezë e shini të ardhme në profesorë që thoni do arrije dhe këtu? Po, asë një diskutim. Sytë janë me po, i dashur. Po. Sytë janë me po, sepse Sarazini erdhe tha, do në thotë, pranone me pusnot, putë në sistem, putë në sepse, sa ma shumë, gjderë ku jemi na prezent Serbia të shmendet, ikë prej nesh, dhe ti ikin ata, jo ne, dhe ti ikë Serbia, jo ne, dhe jo të rrimë kështu, unë jo dite, edhe për Balkanin e hapër kam qenë, kam qenë, po sepse ajo dha rezultate, jetër është ja identifikot politikisht me Ramën për shkak problemet që kanë në me vetë, edhe tjetë ju edhe këtu të ne. Por realiteti është i prezenca e Kosovës në përforume regionale është jetike për shkak se e izolën Serbin, jo Kosovën. Dhe tash ne, në qofse, shikoni, në Kosovë, ne u përjashtuam, nuk u pranuam në këshilë të Evropës. Unë kam prit një za qytetarë, bjond kufirit. A di qëfar do të thotë për Kosovën dhe qytetarët e saj, mos me qenë në asë institucion e Evropian mi realizu drejta tona. Dhe kërku shfare nuk rivizit. As opozit, as qapudion, shoqëri civile, as akademi, as universitetet, gjithë të universitetet që i kemi, dhe ngenim. Të shi, mësë aja është pezullu. Dhe në qëfë se dhe nga procesi Berlinit, largohemi. Ne atërë, më falë, ne bohemi një shtetë, këta anglishtë për bogus, një shtetë që do thotë, bëjen pytje, do thotë dhe vërtet, po ndodhë ajo që këto është thonë para 3 vjetë kur ka orë qeveria Kurti, rekonfiguracioni shtetit Kosovës. Dhe rekonfiguracioni shtetit Kosovës dhe thë shbërje e shtetit në staza afatëzate. Ne e më këthyni në qeshtet siguris. Sikur po e marë shambullë në zorës qërë, që nuk luën asë një funksion, por të runë që mos shpërtejsh për të mos me prodhu probleme. Këto është Kosova. Oshë kes me qenë e qeshtje siguris, sepse ne nëse vazhdojmë kështu, ne mund të kalujmë basa ne agende i këshilit sigurimin dhe ku ngerim pasaj ne?
Kërkëshon kështu. Një kuptoj profesor, e kuptoj dhe shqetësimin tuaj të madhë, po realisht, me drejt e kuptoj atë çfarë thatë që mund dini dhe nga procesi Berlin dhe shumë e shumë tjera, blokada tjera që mund të vijen në Kosovës, por në këto kushte, çfarë duhet bërë? Përpara se shkon të zgjedhjet, ëh? Shikoni, nuk duhet të politizohet dialogu me çështja me raportet tona me Serbi. Duhet jetë çështje konsenzusi nacional të krejtë shqiptarëve në rajon. Dhe nuk duhet të jetë pjesë e politikës ditore. Do thot të ndahen këto dy çështje dhe të ulen edhe me opozitë dhe të vijen disa piketa, disa vijat kuqe të branshme për të cilave nuk mund të kalojnë. Detyrimet që i ka marrë Kosova vitin e kaluar, ja këtu do jemi. Ato vetëm mund të acarohen edhe më shumë, mund të rëndohen edhe më shumë shtyrja e tyre, e zbatimi tyre. Por ato nuk zvoglohen, ato do t'jene dhe ma dramatike në me qeverin tjetër pas non shkurtit që do të formohet. Presioni do t'jetë edhe më i madhë. Pra ndaj, pse duhet ne një diçka që e dim sak që duhet të realizohet pjesë saktuara, edhe të bëhet lista për shkakun çka japet, çka merret, pezom, sepse edhe mes ton nuk janë, do të thotë që nuk i kanë parasysh shqetësimet tona në rand parësh që lidhen me politika serbe të 100 vjeçare të fundit, çfarë kur kanë pas muzikë ata kanë ushtruar dhunë dhe gjenocid ndaj nesh, do të thotë. Edhe ne në momente të caktuara të historisë nuk kemi qenë do të pranuar, tjetër është çfarë ne thëjmë, edhe në momente të caktuara të azon të historisë nuk kemi qenë shumë të butë, por është fatë që sot ne jemë gjithë Balkanish në nëmbrellën e NATO-s dhe perëndimit dhe do të shfrytëzojmë këtë rast Kosova që të forcoj strukturat e vetat të sigurisë të arregulloj statusin ndërkombëtar. Pa statusin ndërkombëtar, çdo ndryshim i konjunkturave ndërkombëtare neve na dëmton më shumë. Ato struktura po shihet qartë me luftën në Ukrainë. Unë jam shumë i sigurt. Aja luftë një ditë do të ketë epilog politik. Nuk mund të fitohet në teren dhe bisedat që do të zhvillohen rreth Ukrainës dhe çdo pikë tjetër të sigurisë euroatlantike do ta involvojnë edhe çështjen e Kosovës. Prandaj ka pak gjasa që ne dalim fitimtar në pazare të reja. Prandaj o shumë e rëndësishme do të thotë që ne të shfrytëzojmë konjunkturat aktuale që ekzistojnë. E kuptoj, po duhet akoma. Po, jo ndjesë, përfundoni profesor. Jo, e mbarova. Okej, profesor, duke rikthyer edhe një herë tek lëvizja e qeverisë serbisë, tek materiali që transmetuam që nisje të bisedës. Si ishin këto lëvizje të qeverisë, pra për nisjen e zbatimit planit Vučić? Shiko, pjesa dërmuese e tyre në fiktive, në të paralizueshme, i dashur. Po. Çfarë zonë ekonomikës të deklarane, çfarë dërë atje në Beograd? Nuk kanë asnjë kuptim, përveç atyre që e pjesë e marrëveshje që ka pranu Kosova, dhe që e pjesë e procesit integrimit të Serbisëve të Kosovës në struktura euroatlantike. Ato e pjesë deshtë, le që farëthojnë këta këtu, edhe ata në Serbi. Ato nuk kanë, me domës që do zbatohen, por pjesëa tjetër do thotë jenë fiktive. Nuk mund asë të diktojaj. Më mbajtja zgjedhjeve nuk është problem që e thotë Vučići, është problem i sovraniteti. Shikoni, këtu të ne e kanë këthy, e kanë stërkeqë, qështën e sovraniteta ka këtë në tabela, në hapjet një ure, dhe në gjërat të cilat nuk ka asnjë logikë. Qëfar lidhe sovranitetit ka tabela, ose një të njëftimi, ose ura, ose ndërtimi disa shtëpive në veri që ka ndodhë. Edhe në të kaluë. Qështën e sovranitetit është, sa arrit autoritetin politik, me shtrije për mes procesit politik. E ka thonë Thomas Jefferson, qeveria ma e mirë, dhe sot lena jo standart përëndimorë, qeveria ma mirë është aje që qeverisë pak. A kuptoni? Pra ndaj, qeveria që qeverisë me stupës, me dhunë, me njësi elite, speciale, aje qeveri ka probleme serioze, herdo kurdo, dhe aje është munges e sovranitetit. Nuk është sovraniteta. Nuk është ushtrime as shtrirje e sovranitetit. Nuk kuptoj, duke, profesor, duhet ndalim pak të situata me urën e ibrit, duke qenë se ju keni qenë kryetarë gjykatës kushtetuese, dini shumë mirë dhe marrëveshjet arritura me palëve, a duhet hapet ura e ibrit në këtë moment? Mori dashur, nuk shtruat çështja asnjëherë, nuk është shtruas nga mes tonë, as nga ne. A duhet hapet në këtë moment?
unë rastisht jemi Mitrovicës, okay. Do thotë dhe përmanë gjedijat në atë reljem, atje. Ura e ibrit, që ta dini ju, asni funksion, ajo ura qëndrore, përveç për zjarë fiksa, asni funksion tjetër nuk mund të luaj edhe po hapë, se shikoni ku problemi, përëndimor për në thojnë, nuk mund të hapët këtë moment, duhet pritur pëse ata vlerësimit i siguris. Unë ju garantoj, sot, po të thojmë nesë në ora 10 hapët ura, 100.000 vetë i ke atje me flamura, me revanshizëm, duke fishlu, duke gju petarë, duke festu. Dhe ajo është potencialisht, dhe këte ko parasysh përëndi, ajo është potencialisht që është për konflikt. Jënë dy ura anash, me 200 metra distancë, të cilat jetë të njejta për kalim dhe kalojnë makinat, pa ndërprej. Ura ibrit, dikur që ka qenë, që ka kaluet drejt në Zveçan, për aty ku është, që është botë pedonale, dhe është shetitore e madhe, nuk mund të kalojnë makinat, po e përsërës përveç zjarë fiksa. Aja urë, kalojnë ata që bajnën pa problem, kanë kaluar dhe të kaluar e që ta dini. Në dhe të po flasë spaku këto dhe të vishin e fundit, nuk ka pas shqetsime dhe prandaj duhet pas parasyshe, aja nuk mund të pa pas blersime të siguris nga ata që jenë përgjes si pas ligjit ndërkombëtar. Aja është këfori. Këfori, ja, plen, aja din kur. Pse kanë shkua, ju do të adini, do të këri parasysh. Sërbet në veri e ngrumbulluar, u kam pa vetë pas lufte, forcët e NATO-s këfori duke i largue për veri, sepse nuk ka mund NATO me imbrojt Sërbë Prishtinë, Gjilan, Mitrovicë në përbanesa, me kretë NATO mu angazhu në për gjithdo banes me i dërgu ka 2-3 ushtarë. Dhe ajo ka qenë, do në thotë, përvesi e nklavave i kanë grumbullu, i kanë qunë në veri për arsye se është ditë që ne ke pos arsye se ka qenë gjendje iracionale, unë kam humë nanën të azome dhe djallin e tezës, ma kanë pushkatu në dërshmis, tjetë kanë humë, ju e dini, pas 15 vetë kanë vdekë, është bo gjenocit në dajnesh, dhe ajo ka mund me quen në hakmarje të momente. Për pasoj, ibri është ata që e njojnë, përshka po flasë e din që mënyrë, shumë letë është me kontroluë pjesën veriore, përshka këse ata e në shumit, sa te ka qenë, përveç Mitrovicës, në dhëtë që ka qenë, me gjithat tërkohën ka qenë shqiptarër, së vaku prej se e majë manunë, shumicë, pjesë tjere ka qenë shumicë sërbe, gjithashtu prej se e majë manunë, dhe për pasoj, i kanë bartë atje me qëllim me i rujtë, dhe atë mandat nuk e lenë këfori, atë mandat e kodë, dhe tëtë, për me i rujtë të gjitha komunitetet, a veçanarisht, dhe tëtë, mos me posë hakmarë në bazat.